A e dini se shumica e bananeve që gjeni në treg janë larg të qenit të shëndetshme? Pas dukjes së tyre të verdhë dhe të përsosur, fshihet një proces kimik që pak njerëz e dinë. Bananet piqen artificialisht në dhoma të mbushura me gaz etileni, një substancë që përdoret për të përshpejtuar pjekjen jo natyrshëm, por në mënyrë industriale. Ky gaz, edhe pse i lejuar në disa vende, mund të jetë i dëmshëm për organizmin në ekspozim të përsëritur. Por nuk mbaron këtu. Për të mbijetuar udhëtimin e gjatë nga plantacionet tropikale deri te raftet e supermarketit, ato trajtohen me pesticide të rrezikshme, fungicide dhe lëndë kimike për të parandaluar mykun dhe kalbjen. Disa nga këto substanca janë të ndaluara në vendet më të zhvilluara, sepse lidhen me probleme serioze shëndetësore si çrregullime hormonale, dëmtime të sistemit nervor dhe madje edhe zhvillim të qelizave kancerogjene. Edhe nëse i lanë, shumica e këtyre kimikateve kanë depërtuar tashmë në tulin e frutit. Pra, çfarë po ham në të vërtetë? Mos i beso gjithmonë asaj që duket mirë nga jashtë. Një banane e verdhë e bukur mund të jetë një bombë kimike nga brenda. Zgjohu, informohu dhe mendo para se të hash.